Mundi shumë njerëz që janë udhëzuar vetëm me ilahit që kanë dëgjuar pra këngët fetare të Hafizit. Prej xhamat linjeve që rroll herë kur është në rrugë ose dikun sepse është i rregullt në xhami domo për pesë kohë namazit, prej sabah deri namazin e Asis dhe ka qenë i përpikt edhe në mësimin e të zhvidit. Jam i mendimit që edhe në këtë rast Allahu e ka ngrit famën e tij në të gjitha sferat e jetës. Kurani është ilaçi më i mirë, siç e thot Zoti në Kur'an. Unë në zërim në Kur'ani, ma huwa shifaun wa rahmatun lil mu'minin. Kur'ani e kemi zbritur ilaç, e kemi zbritur kurim, e kemi zbritur shërim për besimtarët, kështu që Kur'ani padyshim që i jep efektet e veta pozitive në përmirësimin e njeriu. Epizodi 5 nga Hafëzët e Trojeve Shqiptare do të publikohet me datë 30 maj 2020 nga ora 19:00, vetëm në Radio Televizionin Pendimi dhe në YouTube. Hafëzët e Trojeve Shqiptare.